Përshëndetje për të gjithë, unë jam Behare Bajraktari dhe po e filloj emisionin e parë të Green. Po du të bie agendën e gjelbër në terma shumë të thjesht që ka përgadit Bashkimi Evropian, që do të ka vendos aktivitete, caqe konkrete, brenda afateve konkrete. Besoj që të kish pas ma shumë bështetje të shëshni civile prej vetë shtetit Kosovës, na kishtë mujtë me punu bashk, edhe me qeverin, edhe me akademin, edhe me gjithë këta aktar që me shtypë për para këta gjithë.